Jemi në qytetin e Mitrovicës, ma shumë thirrjeve kemi ardhur ta vizitojmë një familjen e Hazir Hysenit. Familje 5 anëtarshe, por më shumë neve do ta shohim gjendjen e këtij kryefamiljari, hallet, dertet dhe mënyrën e jetesës që e bën. Tani më jemi brenda familjes së Hazir Hysenit, familje 5 anëtarshe. Neve kemi qenë edhe një herë, kemi vizituar dhe kemi ndihmuar. Dhe nga ajo që kemi pa, kemi dashur t'ja sjellin pamjet dhe historinë, formën, mënyrën e jetesës së kësaj familje. Kryefamiljari vetë i smur, edhe bashkëshortja e tij, jeton me djalin, i cili është i martuar me një fëmijë dhe me bashkëshortën, pra 5 anëtar. Por më shumë neve do dëgjojmë nga vetë Baci Hazir për jetesën e tij që e bën. Përshëndetje Baci Hazir, edhe nëse ka mundësi të na tregosh diçka më hollësisht për jetesën. Si ke shpi nuk o jam. Ma ka shumë që dhe gjithë me nejtë një komandë që kështë kështë ka mund një për vëndurë, kështë ka mund ka pak e ka të maru. Dhe i ta që me blëqë, ma nesë për mujtë, që nga 3 vjetë me të ashtu, me pa mujtë i qka me posë me mujtë, që qa për e vëllë. Vetë smut janë. Qa ki që jesë? Do gjishtë e ku putë në Prishtinë. Për shka? Me ka putë qërë do unë, dhe që dhe shmuja që qërë. Sa dore sa? Djetë duhe shka pasë, ka pak e kohë qëtës. Kohë ka pasë. Ka kutë, qëtaj dhe ka që pa duke. Qa me bajmë, plan edhe këndumja smutë, kja dhe smutë, kënej smutë të vesni. A me në ndimë sociale? Jo një penzion në para kërshë me ma 150. 150. Motër, qka mund është me në thonë ti për? Më në nësra për tana, unë vete jam e smutë e para, jam për shiseri, për mëshknive jam, edhe për bobreve. Një bobrek se kam, një e kam, edhe për gorve, jam gjithë shkoke jam, unë jam e smutë. Sa dhe më shopi i spitali, më orë pak para ju, unë hina më raqë. Se që tjene kam dejnë 36, 7 kam. Shumë jam unë, se këtë më rritët, këtë gothuje vidije këtë mu. Shumë diqka nuk jam heqë pak të rejtë. Unë kurgjë në masë. E një orë shumë faleminderit për juve, vesh një shpi, mi po i kryjë si hina në ta. Se atë që shumë bohë. Qidh me ra bjem të këtë. Djali që të me re me djali, na që të kumë me pjaj dinje. Na ka asi bajnë o që përfri, me zë e këna në rejtë, me një këshina morë me këta i dise. Ujë na hini pej bajnën, kur atër na ja, këta o më bo, s'kishë në kodorën për dere. Ko vete smut, këj smut. Edhe këj pak pasi e ka por Allahit, para kuve e ka por. Kjo është e legë nëmë që të arsyt pak i ka fjellë. Na korgjë për tjetër, vetë për të shpi, më që të me në nëre që faleminderit, se s'mone, a të faleminderit, që dhe bo, që që ka shtu Allahit në bo shumë për të dhe na. Shumë jam dishka, kjo ka nëjtë Prishtinë në rrasht 3 javë. Ja kanë ku gjitat, e ka pos dvorën atë kjo që të krejt. Krejt që që palu me. Edhe ja kanë asi. Me do fa në kësirë rraf, penjo mi sabat dhe gjokta këshonë kur pa ja hjek. Me aparata. Të konë rëzik dekja konë kërë. Që Allah i në botën e njekë. E përshë kush ka mu që ka një mu edhe u qure.
Që të dhe vetë, si jam kur qyshna. Kur qysh jam ane. Ma më shknit, kur po më rëp një farkërë, më shknit po dhe më tonë të tëkë. Një pore s'pa kam, me tana po do të një vdi. Unë nuk po kam. Dikush pa mundë, dikush hene një kësi, he dikush aty, tana që të kërë e loqe. Kush pa mundë, pa mi morën. Pa të jo s'pa gudzaj. Qa me bo? Allah i do më bofën për ta këto. Na thanë që shtëpin kanë nisë me ndërtu, e kanë qu deri në ploq dhe nga pamundësia për ta vazhdu, kanë ngel aty. Ajo që kërkohet është t'i kompletohet shtëpia që të nxirren nga ky vend, kjo familje dhe të dalin në shtëpinë e re. E meritojnë. Mas këtyre pamjeve, besoj që ju, bamirës, do e qitni dorën zemër edhe do t'janë gjithni dorën edhe kësaj familje dhe shpresojmë e lusim Zotin që videon që do ta publikojmë mas kësaj, ta publikojmë në shtëpinë e re. Unë Halil Kastrati, stafi i Jetimat e Ballkanit, ju përshëndesim Zoti ju shpërbleft dhe shumë shpejt shihemi në gëzimin e familjes së ashme.